Çfarë ndodh me koalicionin PD-PL nëse u mbasi në sjellje 14 majit, habit me përgjigjen Meta. Kryetari i Partisë së Lirisë Ilir Meta thotë se marrëdhënia me Partinë Demokratike është strategjike. I pyetur se çfarë do të ndodhë mes PL-s dhe PD-s në rast se u mbasi në sjelljet e 14 majit, ai u shpreh bindur se opozita do të fitojë duke mposhtur mafien. Ne jemi të bindur në fitore dhe jemi të pandalshëm në arritjen e këtij objektivi, tha Meta. Marrëdhënien me PD-n e kemi strategjike sepse kemi instrumentin më strategjik për rikthimin e demokracisë, të pluralizmit, të integrimit evropian. Ne jemi të bindur në fitore dhe jemi të pandalshëm në arritjen e këtij objektivi. Do ta mposhtin mafien, jemi një popull shqiponjash. Një mafie sorash nuk mund ta mbërë këmbi këtë popull dhe ta përson me gomone. Kryetari i Partisë Lirisë Ilir Meta deklaroi gjithashtu se kjo forcë politike nuk ka pasur figura të spikatura për kandidat për kryetar bashkie, ndaj ia dorëzoi Partisë Demokratike këtë proces. Partia e Lirisë është një parti që sapo e ka kaluar një proces tranzicioni dhe nga ana formale procedurale, që nga 25 prilli dhe deri te 29 tetori. Së dyti dihet që ISHLS-ia pasoi një traumë të madhe për shkak të kapuar që mori vetë. Aktualisht nuk ka qenë një forcë realisht e përgatitur apo ku kishte individ shumë të spikatur dhe të gatshëm që kishin investuar gjatë kësaj kohe për kryetar bashkish, theksoi Meta.